Pensionisti flamur Bilica prej 2 vitesh është kthyer në kujdestar me kohë të plot për shokun e tij që u aksidentua gjatë një ecje duke thyer këmbën, me bashkëshorten e larguar nga jeta më herët dhe me fëmijët jashtë vendit. Mbijetesa e të moshuarit u vu në pikpyetje. Ai u ndodh ngushtë. Që në momentin e parë u detyrua, ishte i detyruar të shtrohesh në spital dhe këtë ndihmë ja dha shumë që në momentin e parë që vazhdoi gati 10 ditë në spital, duke qëndruar te koka që në mëngjesi deri në mëngjesin e ditës së nesërme. E që nga i moment... Nuk i një ndarë. Jo që s'jam ndarë, po tani aji e ka të vështirë pa mua dhe une kam të vështirë pa atë. Flamuri tregon se këtë punë ka bërë pas një shpërblim financiar dhe për këtë ndihet shumë mirë. Veçarisht gatimin e bën vetë, vendosjen e rrobave në lavatriqe i bën vetë, ndërsa për shërbimet e tjera pazarin to ja bëj unë. Kam kërkuar ndihmë në rastet e çanta dhe më kanë dhënë nga seksioni social i bashkisë. Po ata e bëjnë vim një herë në javë, që është pak, sepse ndihma kërkohet e përditshme. Albani Ylli thotë se mbi 100 të moshuar ka nevojë për kujdes afatgjatë në Shqipëri dhe kjo gjë nuk është rregulluar as me kuadër ligjor. Ne vlerësojmë që duhet të jetë 1/4, 1/3 prej tyre ka vështirësi në kryerjen e aktiviteteve të jetës përditshme. Dhe aktivitetet e jetës përditshme është një shprehje kyç në matjen, në vlerësimin e nevojave për kujdes afatgjatë. Janë aktivitete të cilat kanë bëjnë me radhëpar me jetesën e të moshuarit, ushqyerja, ngritja nga krevati, higjiena personale, përdorimi i banjës. Kujdestarët ligji i njeh si koncept për invalidët e disa shtresa të tjera, por për të moshuarit me nevoja kujdestarie, janë familjarët ata që luajnë këtë rol e që nga shteti nuk njihen. Në Shqipëri nuk kemi një definicion ligjor, një rregullim të mirë për kujdesin afatgjatë, pavarësisht disa copëzave që mbulon ligji i mbrojtjes sociale 2016-s. Ne propozojmë që çdo bashki të ketë një database, një regjistër të familjeve ku ka nevojë për kujdes afatgjat dhe ku kujdestarët informal janë duke ofruar shërbimet e tyre. Ata mbajnë një bardhë madhe të shoqërisë. Flamuri thotë se si miku i tij ka shumë pensionistë që vuajnë në vetmi të plot mos kujdesin, ndaj ai apelon për ndihmë nga kushdo që mundet ta dhurojë ata. Të afrojmë sa më shumë dashuri. Dashuria i lehtëson dhimbjet e njerëzve.